Gadi, tu! Qetësav! Qiqani! Para se të filloj me spjegimin e bumës FS sinus cosinus tangens me rrezet e larta, dua të di se me kanë kompunën e... Me dhe, për mirë. Me di që me juve, po duhet të di të prezentoheni. Urna. Hasan Kungji, zona 12, 134 brigada. Hasan Kungji? Kungji. A, shumë mirë, mirë. Ju? Shot Galica, zonës Lapit. Shumë bukur. Tishak? Unë jam Leci, më thojnë Leci në 4 orë, unë jam pe zonës jugë lindje vere, pe zonës sekret. Zotni Reshter, urdhëni, ju do të më prezentoni edhe jo. Po, pa tjerë, na fani, po, kjo është një lapsus e imi se ka vyu qysh maherët. Mirë, si qëni? Unë jam Reshter Leshkuqi. Pse, zotni Reshter Leshkuqi, jemi kaq pak ushtarë? A, kaq pak jem sepse... A ti ka dhejnë, a ti ka dhejnë, sepse nuk pëtën kja, a ti ka dhejnë. Urna, mund edhe Leci, sepse me Leci njëm qysh moti, kështu që pak ka dalim, unë kom pak dalim djeni sa ka dhe Leci, urna, Leci. Zëtë një reshtari, nuk jena shumë ushtarë, po jena vesë tre vetë se jena të zgjerën si masë shqiqimit edhe jena të zgjerën të taktikisht të ushtarët matë mirë, cilët jemë për detyrë me hepë, me zbëllu bumën, e shpërdhimet, pas shpërdhimet edhe me gjithë azimutin. Ken? Azimut. Ashtu. E pra, si sta Leci, sot tim kërësurit do jetë bumja, si sta shetë ma por. F, S, X, sinus, tangens, cosinus, me reze, laser. Po fillojnë. Zëtri Reshteri Leshkuqi, a mojnë e vese një pyqe këm? Urnëri. Që mas mundësit? Urnëri. Zëtri Reshteri Leshkuqi, unë jam një ushtarë, jo i zjedhësim, po ushtarë që jam pikot në gjitha mundësit e mundësmet mjët, edhe mua pashqim, më konë ushtarë i mirë, edhe kështu i zjedhësim, edhe më konë i vyshëm edhe ekspert i zënës, të ne mua një Amerikan, i Amerikës. Lecë! Fëll, për shka ma shpesh, ka unë pytje? E pa që ato është atë dhe më të ka dhukën do të... Qaj Amerikoni, qaj bashkë i bushit, muë, pas që i më konë ushtori mirë, më ka thonë një sahat, edhe më ka folë, ka unë këto aki kujtim, edhe më ka puth, në faqë që këto edhe në gojë, muë Amerikoni, ka unë thank you, edhe unë e ta shtatë sahat e këm, pej që atë e shetë halon dore këm, pa do është ta më të vetë, dhe se banë. Ka thonë, aj që i në dhe më Shka duhet me i bo që ti sahatit që me lëshu ujte, atin, kur të më vynë. O, lec, po kjo për ujt për mës... Nëjse, hajtë, masanej të regoj, miru bo, hajtë, hajtë shkonë venë, masanej. Po, ka thonë. E... Masanej më ka zhë. Mirë. E... Pra si thash, bumja, ka këto pjesë, barkushja, e shivni, po, formë të kacës. Sa më këtë një po kotë të tërshilja u në tjene, po nuk është e kotë. Dorëza, mbushja, mrena, eksplozivi, që ajo është rëzik, edhe ventili, siguresa. Veprimi, bumja kapët tu, për dorën në këtë pozit, siguresa tërhiqet, mërëvesh letës, ti si dhe mos ti, dush me posë, sepse ti do të fillojë qipari. Siguresa, hiqet, qka unë më më rëndësi? Njihet derin 5, 1, 2, 3, 4, 5, bumja hidhet edhe animiku asgjasot. A e mund të vesh? Derin 5! Po, po, ka lajë. Ta është ti, une, do t'ja dhomë maspori Lecit, pastaj ti, ti e tjera tjera edhe me rebumen, ju asistoni edhe shkoni, vazhdoni ushtroni atje. Moj task, thëu, ashtu, vazhdoni, ashtu, sukses. Derin 5 tash! Hop, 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 hop.
ka u bo me let këtu, bre. Na këna me pru, si mas urnit tën. Mirë, veç pak. Që kjo kome, këna? Kjo është Hasan Kungjit. Hasanit? Po. Mirë koma, e ku a pjesa tjetër e trupit? Koma që tu i met, a pjesa tjetër mbi pëmë u ka ca marë. Aha. E, ku a shota? Shot Galica, ku është? Shota Zotir është herë kështë ka honë shpirt. Një kom që tu mas me e ka met, një u ka ca marë mbi pëmë. A, zëtë, zëtë. Mirë me letë. A pa kom spjegu mirë atje, qysh e erë kjo punë, shka u po? Unë e numërova të imë 5, e prita, kur të bëhë sa më të imë 5, unë e këmë ngre, frafën në kotër e qysh. Aja asti asti, veç, kur ka eksploduë, si ma qefit vetë. Bumë ja ka kërzi si ma qefit vetë? Po. Po, po, qashtë. Ha, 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 ha,